13 raste pozitive kanë rezultuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, 7 persona më pak se një ditë më parë, përkatësisht 11 raste janë në Tiranë, një rast në Kruj dhe një rast në Shkodër, duke çuar numrin total të infektuarve në 1197 raste. Janë testuar 39 personel shëndetësor, nga të cilët kanë rezultuar pozitive vetëm 3 prej tyre, kontaktet rasteve të mëparshme pozitive. Në spitalin infektiv aktualisht po trajtohen 23 të prekur, nga të cilët 5 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është i intubuar. Rreth 8% të prekurve aktiv po trajtohen në spital, kurse pjesa tjetër po ndiqen nga mjekët e familjes. Rreth 75% të prekurve janë tashmë të shëruar. Në vendin tonë janë 266 persona aktiv me COVID-19, ku në Tiranë janë mbi 68% të prekurve, kurse pjesa tjetër janë kryesisht në Durrës, Kamës dhe Kruj. Në 24 orët e fundit janë kryer 282 testime, nga të cilat janë konfirmuar 13 raste pozitiv, përkatësisht 11 raste në Tiranë, një rast në Kruj dhe një rast në Shkodër. Janë testuar 39 personel shëndetësor, nga të cilat ka rezultuar pozitiv 3 raste, kontakte të rasteve pozitive të mëparshme. Gjatë 24 orëve të fundit, janë identifikuar disa raste të reja për të cilat po vijon hetimi epidemiologjik. Në spitalin infektiv, aktualisht po trajtohen 23 të prekur, nga të cilët 5 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është i intubuar. Rreth 8% e të prekurve aktiv po trajtohen në spital, kurse pjesa tjetër po ndiqen nga mjekët e familjes. Në vendin tonë janë 266 persona aktiv me COVID-19, ku në Tiranë janë mbi 68% të prekurve, kurse pjesa tjetër gjenden në Durrës, Kamës dhe Kruj. Nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 17.000 testime molekulare dhe serologjike dhe janë konfirmuar pozitiv 1197 raste. Rreth 75% të prekurve janë tashmë të shëruar.